Bismillahi rrahmani rrahim. Prej çuditërave të Ramazanit është edhe fjala e Allahu xhelleshanuhu në hadithin kudsi, pra përmes gjuhës së pejgamberit alayhi salatu wassalam, Zoti thot: "As-sawmu li wa ana ajzi bih." Agjërimi është për mua dhe unë për të shpërblej. Ky hadith është i sakt, i shënuar tek Imam Buhariu dhe dietarët e tjerë. Ulemat kanë dhënë shumë komente në shumë kënde dhe skaje të ndryshme kanë prekur komentet e tyre. Një prej komenteve që kanë përmendur dietarët është fakti se në histori, disa prej tyre thonë se në histori, as një idhull, as një zot i rajshëm nuk është adhuruar me agjerim. Agjerimi ka qenë adhurim i veçant vetëm për Allahun Gjelle Gjelaluhu. Kjo e bën të veçant ose jep një çudi këti i badeti. Pra Allahu ka thonë agjerimi është imi dhe unë për të shpërblej. Ekstra, shofim se me namaz janë adhuruar idhujt. Qoft në Qabe, qoft në vendet tjera të botës, i binë sejde, i përullën ato format e veta. Me zeqat janë adhuru idhujt. Kanë që kurbana, kanë që pare, kanë që ushqime, ma thonë një form e zeqatit aja. E kanë adhuru me haqë, i kanë adhuru idhujt. Si, qoftë meke, në kotë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, apo para, qoftë në vendet ndryshme të botës vazhdojnë aty ku i kanë idolet, idhujt edhe zotat e tyre, shkojnë në një kohë të caktuar më randa vitit ose më shpesh ose një herë në vit, edhe kryjnë ato adhurimet që i quajnë edhe ata ndoshta haqë ose ibadete të sezonale kështu të haqët. Pra me gjitha këto adhurime, janë adhuru edhe idhujt. Përveç nuk kemi dëgju spaku, neve se është adhuru ndo një zët përmes agjerimit. Po, ka mundësi dikush ka qëndru në tempujt të caktuar, ka qëndru pa ngran dhe pi. Por, si pas tyre, për ta ngrit lartat personalitetin e vetë, për të regulu të menduarit e vetë, për të fokusu, për të përqendru e tjerë e tjerë. Mirë po që t'ja kushtoj filan idhullit ose filan zotit rajshëm, nuk kemi dëgju në këto form me këto regula të cilat neve i njofim në islam për këtë adhurim që i bëhet apo i kushtohet vetëm zotit. Pra, agjerimi është për Allahun në mënyrë të veçantë dhe askush nuk ishtë shëqruar në këtë ibadet. Allahun afalt na uzoft edhe na mundsoft ta kemi vetëm për Allah tërë këtë përkushtim dhe adhurim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.